Gjatë monologut tim këtu përveç teknikëve dhe kameramanëve ka qenë dhe një nga të ftuarit e mi, Shpëtimi Drizi. Dhe duke qenë se monologu im zgjat një 5 minuta, Shpëtimi e pa skenën, e pa ç'ndodhi, pa dhe flamurin grek këtu në tavolinë dhe mori masat që disillin me urgjencë një flamur tjetër, po që nuk është flamur grek. E ftoi në studio Shpëtimi Drizin me një flamur shqiptar. Tani, më shumë të gjëja se s'bën një flamur shqiptar. Besoj që të shimim në regull. Tani jemi në regull, po, sepse del, edhe mua më pëlqen kjo situatë, se del një bisedë midis një patrioti dhe një renegati si puna ime. Jo, nuk e them këtë, po për paritet, tani në Institutin Shqipëri ku është flamuri grek, flamuri shqiptar duhet të jetë. Është sigloje pa barabar, sepse flamuri shqiptar është më i madh. Besoj që jemi në Shqipëri. Tani unë falenderoj shumë që erdhe këtu në provokacion. Qa ishte gjithë kjo që ndodhi? Ky është rasti par excellence si mediat jo profesionale, ndikojnë dhe manipulojnë të gjithë opinionin publik. Në fakt, është sa komike, aqe dhe tragjike dhe rëndë. Sepse, sikur portalet, gazetet shqiptare, të kishin shpenzuar vetëm një sekundë kohë me një profesionalizëm që do të ketë çdo gazetar. Dhe të shifnin që ky blogu Taulantea blog, një blog i hapur, një portal i hapur një 5 ditë më parë, kaq ka pas 5 ditë. Ky është burimi i parë i lajmit. Ky është burimi i parë i lajmit, unë e kam investiguar. Është burim shqiptar. Mas Taulantea blog e ka marrë një portal Tetova Sot, se këta bëjnë edhe më patriotë që janë vërdat. Dhe ky blogu më rezulton që është një mashtruesi i dënuar nga gjykata shqiptare, i deklaruar si presidenti, kryeministri edhe kryetari i parlamentit të Republikës së Çamërisë. Është mbret ndonjëherë ky parlamenti? Po s'ka më është një, nuk shpallon tani mbret, e kupton? Po ne kemi tjetër njëri për këtë pozicion. Dhe ky blogu i till thotë që i referuar një mediave greke e lëftëriora. Në fakt fillimisht e mora si gjë nga këto bullalliqe që ndodhte rëndom. Pastaj e pashë pozicionin e opinionit publik, dhe ngarkova disa veta dhe në zyrë, me zorë gjedhëm dy veta tani, jo një që ditë greqisht, dhe hapëm këtë gazetën greke, Eleftheriora, ku aty s'kishte asgjë. Pra, imaginon, që një blog anonim idiot, thot që i referohet një gazetë greke, ku aty nuk ka gjë, dhe e marrin qytetërisht të gjithë gazetët kryesore shqiptare, një pjesë mirë e tyre, dhe ato që ju përmendët, sigurisht për të dezinformuar dhe për të goditur në këtë kohë që ne po diskutojmë pikërisht për atë që gjykata e prokuroria e Athinës ka hapur një hetim për nxjerrjen e sekretit shtetëror për fondet të dhëna ndërtim të Shqipërisë dhe që kemi edhe një prononcim dhe të Ciprës dhe të Kocijasit. Që ky është lajmi vetëm në mes. Ky është lajmi vetëm. Ky është lajmi rëndësishëm. Serioz. Me cilët ne duhet merrshim gjithë. Tani për ta zhvendos nga kjo, por sigurisht edhe për lojë politike, sepse gazeta Tema, Dita, Jeta o Qef, pamfletet nuk ditë ca të tjerë, jo mediat e tjera. Sigurisht që kishin qef që të peshkonin dhe emrin e Shpëtimi Drizit. Kam parasysh këtu shumë më fal që po të jetë spaletat, po besoj që ju të tjerët jeni efekt kolateral aty. Nuk jeni sa për të bush, sepse ishte edhe për t'i dhënë kredibilitet kësaj liste ishte edhe Noizi edhe Ulta Gixhari, dy personazhe shumë nderuar në fushat e tyre. Dhe kjo gazetari profesionistash. Ti mendon opton që tabela e qitjes ka qenë Shpëtimi Drizi. Besoj që kam qenë unë edhe për arsyen e shumës parave, mos u xhelozon për këtë gjë. Dhe për shkak sepse unë dy ditë më parë kisha bërë një deklaratë shtypi zyrtare ku i kërkoja prokurisë Tiranës që të hapeshin hetime siç e nap dhe për? Në Athinë për të investiguar pikërisht faktin që në Athinë kishte dalë një lajm dhe kishte filluar prokuria e Athinës që në drejtim Shqipërisë janë dhënë fonde sekrete e pranuar dhe nga Ciprasi dhe nga Kocijasi. Madje Ciprasi thoshte që ne më përpara këto fonde ipshim me qese, tani po i disiplinojmë, po i japim nëpërmjet numrit llogarisë dhe unë kisha dalë konferencë shtypi duke kërkuar pikërisht prokurisë Tiranës të hapi hetimet për këtë lajm dhe prokurisë përgjithshme falni dhe presidenti i Republikës për të mbledhur Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Kjo do shkonte nëse burimi do ishte grek, po burimi që ka shqiptar. Jo, jo. Kjo që po them unë tani, pra kjo çështë është hap në Greqi. Kjo po pra në Greqi. Po pra, dhe ne ishim në këtë diskurs të ambientit publik dhe politik. E pra, po të shkonë në qëse greket, zëmëruar nga ty, ka shpikur një labë, ka shpikur një shqiptari. Po, tani edhe kjo shqiptari është ka 8 vjetë që nuk hynë në Shqipëri, dhe nga gjitha gjasat, dhe nga shërbimi informativ kombëtar, dhe nga tjere të bënë lojen e asfalisë greke. Dhe unë për këtë jam shumë i bindur dhe i qartë.
Tani, ky është shkruar një idioti. Po emrin tim pse ka futur? Pse fut emrin tim? Po sepse janë fut je ti edhe shumë të tjerë, janë fut analist, këngëtar, valltar etj etj, por besoj që ka qenë më shumë për emrin e shpëtimit Idrisit edhe nga sasia e parave të aty. Ajo që më bën përshtypje është se si një media e cila pretendon minimalisht të jetë serioze, si mund ta marrësh dhe ta japësh këtë lajm, pra përcjell këtë gazetë tema, dita, pamfleti, ora e qef, minimalisht pa vërtetuar çfarë është ky portal, që është një portal idiot i hapur para 5 ditësh, dhe kush është gazeta greke dhe a ka shkruar gjë gazeta greke? Sepse ju e dini që gazeta greke nuk ka gjë. Megjithatë, unë po të konfirmoj që përfaqësuesit e mi ligjor po punojnë prej disa ditësh pikërisht për të bërë kallëzim në prokurinë e Tiranës, por ajo që është më e rëndësishme për fyrje dhe për shpifje, por ajo që është më e rëndësishme është që po punojmë krahas me këtë që të bëjmë kallëzim ne tani si parti politike në mënyrë që prokuria e Tiranës të investohet për atë që ka ndodhur realisht në drejtim të Shqipërisë, pra financimin e medjave shqiptare. Ky do ishte kontributi i rëndësishëm që mund të dhe nuk na zhvendos, nuk na zhvendos nga kjo historia që nuk e di se kush idiot kishte qejf që ta besonte. Ai do të bëj unë xhelos ty, se ti më bëj xhelos mua që thon pretendove që ke qenë ti target. Unë fakt e besoj që ti ke qenë target. Unë e besoj. Tani, mirë po tani, di çka ka ndodhur në Greqi, nuk ka pas shkrim për asnjëri, ka pas shkrim vetëm për mua. Gazeta Prototema dhe jo Eleftheriora, Prototema ka bërë një shkrim, më merdi para disa orësh, ku thotë që Mustafa Nano është paguar nga Greqia, si, vetëm sa thotë, si pasburime shqiptare. Tani, e kuptoni se ku shkon tani budalliku, njëri ka notarizu mashtrusin Fistim Lato, tani gazeta greke notarizon tani gazetat shqiptare. Sigurisht nga kjo anë, ju jeni një person relevant, por po ta shohësh me kujdes atë listën, aty ka persona me sensibilitet nga shumë shtresa të popullsisë. Pra nga kjo anë ishte perfide. Sigurisht që emri jot, krahas emrit tim dhe ka shumë tjerë, e bën këtë listë akoma më interesante, sepse sapo e pash në atë 5 minutën tuaj se si mua më sulën si hiena se gjetën tratar, edhe ju e ju sulën shumë nga ata që mendojnë që në mënyrën se si e bën këtë program dhe një zë i lirë dhe ndryshën nga tjerët, ta gjetën në rastin muqo, që të suleshen, dhe unë këtë e kam parë me shumë keqardhje. Në fakt, fillimisht nuk e mora seriozisht. Për i pjesë të kohës, të shumë, s'ka mundësi të merën me besojnë dhe i budallik tilë që Shpëtimi Idrizi kishe morë para për qërë, për të bërë varrezat e klojgjerit, për të bërë rezolutën, për të bërë me qindra aktivitete, për të dalë në parlament, për të lënë bashkinë e çamërisë, e tjerë e tjerë. Pra, do ishte në kufi të budallikut që ta mendonë këtë gjë, dhe në qëse dhe shohësh reagimin tim, thënë, a jenim trut kokës? Po këto shpjegime, këto shpjegime ti bën kodës, kur bëndo shpjegime duket sigur mund zërë, ke frikse mos zëvën fjallë ati. Jo, me që më pyta dhe me që isha... Nuk e besonë asë njëri, nuk e besur asë njëri, për është kërë idiot dhe që kanë shkruar. Êshtë rasti më perfit për të kuptuar se si mund ta përpunosh një opinion publik me keqdasi. Sepse fakti që vazhdon loja tashmë nga mediat greke, nga mediat shqiptare, imaginon se ku jemi. Edhe për çam vjen keq mua shpëtim rresh tjerësh, sepse unë mora vesh për herë të parë prej teje të delegata që bëra dia pa parti kur e bëra lidhur me këtë Tavolantin. Po. Edhe më përshkruan edhe mua Tavolantin se kush është. Edhe më vjen keq që një person si ai thon ka mundur të mobilizojë dhe të krijojë histeri në shtypin shqiptar, ka mobilizuar gjithë shqiptar, don. Kjo më fyen profesionin të cilin unë e ushtroj. Kjo më bënd të kemë keqardhje për gjithë kolegët që morën me këtë gjithë ranë në Gracë. Ishte e gjithë media nacionale ranë në Gracë e një riu si punë ati. Tani po rezulton që edhe media greke, po bjerë në gjithë në Gracë. Tani, unë nuk mendoj që kjo ka qenë ka që thjeshtë, jo se kam nejtë teori konspirative. Po, me thënë drejten, nuk kam reaguar ditë në parë. Bile shumë nga zyra ime, sepse unë kam qenë një takim me partinë në Vlorë, gjithë të më thonë, shiko, duhet reagosh se po merë për masa, me thënë drejtën pata një keqardhje shumë madhe, për ambientin publik, për këtë pjesë të ambientin publik, për këto media që për të godit politikisht Shpëtimi Idrizin, apo edhe qoftë ca kolegë për të godit ca kolegë të tjerë për punë, gjelozie, cmire, atë që të doni ju, mund të arrini deri në këtë pikë, të një të makuzonin mua, të makuzonin ju, apo shumë nga të tjerë. Sepse minimalisht jo që s'ka si gjë të vërtetë aty, por gjithë ky pezë
sigurisht që më ka bërë që të reflektoj dhe të mendoj shumë. Po sigurisht që një vend i cili është në kufit e varfërisë, një vend që po përpiqet edhe një herë tjetër të gjejë identitetin e vet, një tranzicion pafund. Padyshim që media si pushteti i katërt është në këtë hulli, pra është në hullin e manipulimeve për interesa personale dhe shumë herë të dorës së dytë dhe të dorës së tretë. Por që të arritë marrëzia deri këtu, sinqerisht nuk ma kishe marrë mendje. Të shpëtimi Drejzi, nuk ka dyshuar njeri për të punë, sepse bile kur bërat i reagimin e parë, unë thash, ishte reagimin e panevojshme, bile për parë atë e ka reaguar Zhej, etë Zhej nuk ka dyshuar njeri, sepse Zhej ka qenë vazhdimisht në pozicionet le themi nacionaliste. Këtu te mua mund dyshonin qik, sepse unë gjatë gjithë kohës jam me tezën, kjo është teoria ime, që se në një Kosovar do teorin time, teoria ime është kjo që, ne do të bënshmos, ne, po dhe njështë të tjerën po dhe në fqinjë, që mardhajmë me midis fqinjëve në Balkan, ti përmirësojmë, të hapim një epokë të re, të shkuarën të lëmë brava dhe të shohim për para. Kjo është e vetëm teoria ime. Edhe në këtë kuadër, unë përpijem vazhdimisht që, si thuash, në gjitha shkrimet e mija që kanë të bëjnë me këtë kontekst, me mardhajmë midis fqinjëve, të përcjellë mesajnë, më tonë që nuk janë armiqë, kanë qënë armiqë, okej, kanë qënë armiqë, nuk janë marë armiqë, mos i shofim mas i armiqë. Kryjët e mua dhe mund dyshonin, po të Ardit Gjebreja, të Shpëtimi Drizi, të Artur Zhej, të Nojzi. Aje që më ka bërë përshtypje ishte fakti që se si mund besohe një gjë e tjilë, dhe ishte rasti par ekselensë si medjet shqiptare në munges të plot të profesionalizmi. Për arsye politike, pra të një krau, po jo, për Shpëtimi Drizi. Për arsye gjelozia apo mendje hapur që ju të regoni herë pasherë dhe me thënë drejtën, ju në keni bërë një gjithë fshetë. Kjo emision që ju të provokacija. Unë për shumë asnjëherë nuk ka shkuar mend për ju personale, jo se jam këtu për parë. Po gjithmonë ju ka marë një person i cili një Balkan gjithmonë të trazuar, një Balkan i cili ka qenë gjithmonë me disë dy botëve. Ti për arsysh, kur unda Roma me Bizantë, Via Teodosit kaloi pikërisht në Shqipëri. Perandëria Osmane erdi pikërisht deri në Shqipëri. Jalta e ndau botën dy pjesë pikërisht në Shqipëri. Pra është një vend i këtyre përplasjeve të mëdha të dy botëve, pra jemi ndërmjet kufijës të lindjes dhe perëndimit, dhe sigurisht që ka sensibilitete të mëdha dhe ngarkesa të mëdha emocionale. Që ju do thoni që edhe unë i kam për shkak të asaj që ka ndodhur në një moment të kohës dhe pa ngatërruar popullin grek me këtë histori. Do thotë që e ka marrë gjithmonë si një njerëz që bën mirë, që kërkon të thyej mure dhe bariera. Dhe në fund fare kemi vetëm një rrugë që ne se ne fqinjë nuk kemi ku e çojmë. Pra ne kemi vetëm një rrugë të dialogut, hapjes mentale, kulturore me fqinjët tanë, cilët nuk kemi se ku ti çojmë. Ashtu që dim shumë mirë dhe këtë quhet provokim pozitiv për të thënë që jo gjithmonë kanë qenë marrëdhëniet ndërmjet Shqipërisë, Greqisë apo vendeve të tjera të tilla. Pra ka pas momente të caktuara historisë që ne kemi marrë, kemi dhënë, kemi ndihmuar njëri tjetrin. Dhe ne duhet të kthejmë badi këtyre vlerave për të gjetë edhe pikat e përbashkëta. Po kjo padyshim që nuk më ndalon mua që të mendoj dhe të them atë që është vërtet. Duhet zgjidhur ngjyrë shumë të madhe, edhe për shqiptarët e Çamërisë, edhe për heqjen e ligjit lufthës dhe për shumë gjëra të tjera të cilët vazhdojnë dhe i bëjnë hije marrëdhënies midis Shqipërisë dhe Greqisë. Dhe un jam padyshim që këto duhet të ulen tavolin. Edhe një fjali duhet shtoj. Jo vetëm që ndihmojnë diskutimet të tjela, pra të hapur dhe jashtë barjera, sepse unë jam i bindur që edhe shoqëria greke, e mbushur po me këto lloj amozitetesh, është e papërgatitur për qenë e hapur dhe reflektare për diskutimet të tjela. Unë e di që ka probleme të pasgjidhura, midis vendeve në Ballkan, çështja e Çamërisë që përmendi, edhe unë e di që midis shqiptarëve të Kosovës, po edhe shqiptarëve në përgjithësi për shkak shqiptarëve të Kosovës, midis nesh dhe serbëve, le të themi, ka një lloj animoziteti dhe një lloj mllëfi që është i natyrshëm, që është i kuptueshëm, sapo e kemi kaluar një luftë, nuk ka kaluar 1000 vjet, ka kaluar 15 vjet. Kaq ka kaluar. Edhe unë e di, po nga ana tjetër unë mendoj që duhet me gjithë forcën. Ne kemi modelin e gjermanëve, francezëve, italianëve mbas luftës, më njëherë mbas luftës së dytë botërore. Edhe nuk ishte një luftë e zakonshme, ishte lufta më e madhe që është bërë ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Dhe ata gjetën forcën dhe thanë do shohim përpara. Kjo mund bëhet, por kjo nuk mund bëhet, domethënë duke filluar të shohim të çdo njerëz që hedh të tezën, të shohim armikun renegatin tradhtar. Qo, do të rregoj një histori personale që s'e kam thënë asnjëherë. Jam munduar vazhdimisht që të kem kontakt, jo vetëm me diplomacinë shqiptare, po e kam pas
shumë kuriozitet me veten time që takoja ndonjëherë me këto pritje zyrtare, ambasadorin grek. Edhe ta takoja dhe të flisja, ti thua, ore, shiko se ne shohim në këtë mënyrë, në këtë mënyrë, në këtë mënyrë, sepse kam përshtymin që është keq kuptimi i madh, kjo historia jo nazist, jo që është histori boshë. Edhe nuk e kam pas dot këtë mundësinë se ju e dini ku isha unë do ikrin me vrap dhe lërë. Një ditë po futesha... Se kështë ndodhë, po, po. Një ditë po futesha në... Mi aftu i kujtoj që shoqata Çamëria para disa vitesh ka qenë edhe në ambasadën greke për të bërë parësysh kërkesat tonë, në fund fare, ka qenë shtetas grek me komësi shqiptare. Dhe një ditë ka, kur isha në kryetari i kuvendit, ka një ashensor të dytë atje, dhe në një moment tani po hyja për në ashensor. Hapet ashensori dhe del ambasadori grek, i cili si duket kishte qenë tek Zoti Meta, ngeli. A e të njëftë dhe? Po, po, si, po të shimë për të njofë, e njohim gjithë njëri tjetërin. Mm-hmm. Edhe, në i majhë ngelli, këshu dhe edhe këshu si qikësi tromaksur. I thë unë, i lutem, jam, Zoti Shudimi Drizi, kënajsi për mu, i thëmë, shumë i qlirët, unë, për të shirur atë, i thëmë, shumë i qlirët, është kënajsi, i thash, për të shofë, dhe a ishe shumë i... Shumë... Ambasadorin aktual? A ti që kalojse të gjithë grua. A grua. Edhe, i thëmë, zotri, kam pas shumë dëshirë, i thash, të ulemi, të bisedojmë, t'ju themi gjithë argumentet që ne mendojmë për këtë çështje dhe gjejmë një rrugë zgjidhje. Më shef ishte totalisht i paprgatit, i thashëm po hajde edhe ke zyra ime, i thashëm, të pimi kafe dhe do t'ju themi thashë që gjithë kërkesat tona janë kërkesa njerëzore, të bazuar mbi drejtën e njeriu dhe besoj që përpara ke një njerëz të keq kuptuar të madh, i them, se unë nuk jam nazist i vitit 1944 apo nuk vi, i them, nga lufta e dytë botërore. Më shef, po ndërkohë si duhet i kisha zonë derën, do të thënë, nuk kishte ka, nuk ishte majtës apo djathtës, unë nuk kisha kushtin, unë po e trajtoja më shumë kështu. Edhe ngeli në një moment, i thashë unë zotëri, çka ka, ne duhet të dialogojmë, edhe me sinton të jashtëm, të hapim gjithë argumentet që kemi. Më pa në një moment, më tha, "Ok, tha zoti Drizi, tha, po më duhet që të lajmëroj Athinën zyrtare." Dhe më shmang. Është hera parë që them këtë histori. Kjo është shumë interesante. Me këtë çfarë do të them? Ja kanë kudhe zoti Bushat. I them, "Ore, turim edhe ne në tryezë. Ne duam që të gjejmë rast që të dialogojmë me argumentat për gjetë rrugën e zgjidhjes. Nuk është se folklorizmi patriotik i ka ndihmuar shqiptarët e Çamërisë, që e kanë përdorur çështën e shqiptarëve të Çamërisë të tjerë sa herë që kanë dashur. Herë si çakmak, dhe ke ramën që ta pranon vet. Mu dashën të përdorosh si kryedash për ta patinën." Për të ngritë temperaturën, sot nuk e kanë më në program çështën e shqiptarëve të Çamërisë. Edhe për këtë asnjë nuk flet. Apo për shumë çështje të tjera, të cilët sot janë objekt i diskutimit. Po flitet për një marrëveshje midis Shqipërisë dhe Greqisë, nëse më lejon. Ajo që mua më kërcet, pra, më duket e padrejtë dhe që nuk e shoh me reciprocitet këtë qeveri, është fakti që e kuptoj një marrëveshje ku Shqipëria ka 5 çështje dhe Greqia ka 5 çështje. Çështja ka relevante Shqipëria me Greqinë, janë heqja e litit luftës, çështja e që do iqet, duke se do iqet. Po nuk është heq, ja këtu do të dal. Çështja Çama, çështja e genocidit mbi shqiptarët e Çamërisë, çështje të cilat kanë të bëjnë me ligjin e, më falni, me marrëveshjen e ujërave, me marrëveshjet e kufive toksore që asnjë nuk flet, sepse kufit toksore mbi Shqipërisë dhe Greqisë nuk janë delimituar data. Janë njohur nga Traktati i Firenzës. Pra nga fuqitë më dha, dhe Greqia akoma nuk i ka ratifikuar. Por nuk ka pretendime. Prit, jo s'ka pretendime, po do bëhet kjo gjë. Tani, do të isha plotësisht në favor të një marrëveshje. Kur thua marrëveshje, të uleshin të dy palët, 5 çështjet e Shqipërisë, 5 çështjet që ka, që kishte Greqia mbi ne, dhe të bëje një paket. Kështu na thon, apo jo? Ça, ku jemi sot? Sot, marrëveshja për toponimet, kërkesa e palës greke është bërë. Vetëm për 700 pleq çam, që kanë lindë çamëri, që ndrojnë vendin e pasaportë. Marveshja për minoritetet, e kam përmend, janë, ka dalë Shqipëria me 9 minoritete, 6 ka Kosova. Dhe sheq për e të parë koncepti zonave minoritare, pra Shqipëria që në kone mbreti zonë, 1937, ka një finiqin dhe droblin se zona minoritare. Tani, unë e ti që thosh qatë keqe ka. Është heq kë koncept, sepse sot minoritare mund dalin edhe në Himar dhe në Kosh, ku ka qenë gjithmonë lufta, nga sot jenë 20% e tyre. Kjo kërkesë Greqisë. Është bërë varreza e për ushtarët grek. E dëgjohet, është bërë, pra nuk po flasin që do bëhen në marrëveshje. Dhe ku kocia si thot, nderuam për të herë të parë të rënë. Tani, nder dhe respekt për ta se ran për Greqinë. Ata kanë rast si pushtuesi Shqipëri.
Unë kuptoj pjesën umane dhe s'kam asnjë gjë, që për çdo njeri që lën këto tokë bëhet nderim, megjithëse më e mirë ishte t'ia çonin familjeve tyre. Tani, gjitha këto që po them unë jam bër. Ku është kërkesa për reciprocitet e varrezave për shqiptarët e Çamërisë? Muç, i dim vendlindjet dhe varret masive në shtëpia, poshtë autostradave dhe ata nuk janë vranë luftë, janë vranë shtëpia dhe tyre. Dhe kjo do ishte një kërkesë e Shqipërisë. Tani, sot Shqipëria ka marrë, dërim sot, ka marrë vetëm vulën apostile. Sot, Greqia ka bërë vetëm, që ta mbaroj. Ndërkohë që po flitet për mbrojtjen e ujrave, dhe ka një diskutim dhe duhet vëmendje me pasur çfarë po ndodh, dhe është edhe për sigurinë shoqërore nuk e di se çfarë, po okay, kjo është këto që janë kohës. A keni dëgjuar më zotin Ana po e thënë në 3 muajt e fundit? Sa herë që ne thonë, "Ore, ta shohim reciprocitet dhe me dinjitet," na thonë që shikose do t'i zgjidhim gjitha këto, por do heqim ligjin e luftës si e vetmja shkëmbim për gjithë këtë paketë që po flasim. Tani ka 3 muaj zotin Ana që nuk flitet më për heqjen e ligjit të luftës. Sepse në shkëmbim të reciprocitetit mund të ishte varrezat e ushtarëve grek, po, të fillonim nga heqja e ligjit të luftës, e cila dhe nga ana formale, e aksileron raportet midis dy vendeve, apo jo? Të heqim një ligjin e luftës që në fund e pranon Greqia dhe pastaj të fillojmë me ata që janë të qytë luftës dytë botërore. Kush? Varrezat e ushtarëve grek, varrezat e shqiptarëve të Çamërisë. Pra, ajo që detektojmë ne sot është pala greke pothuajse i ka marrë dhe nuk ka një marrëveshje dypalshe. Ne po presim minimalisht të hiqet ligji i luftës dhe të shohim marrëveshjen e ujrave. Kjo mungesë reciprociteti dhe dinjiteti, padyshim zoti Nano që i acaron, qoftë edhe personat e interesuar, po edhe raportet midis dy vendeve tona, se nuk janë marrëveshje pariteti. E dikush është frika ime për le të themi për aplikimin apo shëndërtimin e tezës time apo mbi marrëdhëniet mira midis fëmijëve. Frika ime është që edhe në Athinë, edhe në Beograd, me aq njohjes sa kam unë, nuk është se i kam shkelur, i shkel shumë të vende, por në Beograd kam qenë një herë në Athinë, kam qenë para 20 vjetësh, një herë gjithashtu, nuk kam kontakte të mia. Po më aq sa di unë, edhe shtypi me aq sa e njoh, më vin informacione. Shoh që shoqëritë e këtyre vendeve, po edhe elitat politike të këtyre vendeve, edhe elitat kulturore të këtyre vendeve janë më, le të themi, më fanatike se tonat. Se Tirana dhe Prishtina. Kanë urrejtje më tepër për shqiptarët se sa në Sjellës. Kanë përçmim më tepër se sa në Sjellës. Janë bulli, me për të thëmë një term angles, diplomacitë e dyja vëndeve, të sidomos kjo greke, është diplomaci bulli. Përpiqet të tregojë forcën e vet në një njeriu që është më i dobët. Dhe unë e kam këtë frikë, por nga ana tjetër unë vetë e vendosur që mos ta pushoj të betejën terma kulturore, kjo është betejë kulturore, por mos ta pushuar, sepse unë nuk do doja që fëmijët e mi apo fëmijët e fëmijëve të rriten të jetojnë siç kanë jetuar edhe para 1000 vjetësh, apo para 500 apo 300 vjetësh me idenë që ai është armik, ky është armik. Do jo, këtu do të arrijmë. Pikërisht në këtë pikë do të arrijmë dhe unë e thashë më përpara, s'u kam parë unë asnjëherë, parësisht nga diskutimet, si të ndryshëm. Kam parë një njerëz i cili do të thyë më përpara pikërisht këto bariera dhe duhen thyrë këto bariera, prandaj fola edhe unë për shoqërinë greke. I ka basafonet shumë më të egra se sa shoqëria shqiptare, sepse kanë dëgjuar vetëm këtë këngë. Por unë kam vetëm një kërkesë për ju, më vjen keq që nuk e shoqëroj dot, po do gjej një mënyrë që ju të shkoni një herë në zonën e Çamërisë. Park, art, vol, gumenic, për parë ju vetëm sa vende të bukura janë ato, sepse mund të shohësh edhe mënyra tjera, por për të parë se si aty një pjesë shumë e madhe, mos them pjesa më e madhe, flasin shqip si unë dhe si ti. Ti shkel do atje? Unë kam vite që nga viti 2006 nuk kam shkuar. Ne mund të shkojmë bashkë atje? Së di, mund ta tentojmë pse jo, mund të jetë interesante. Edhe po na penguan do të jetë spektakël? Në fakt nuk kam dëshirë të bëj spektakël, pse jo? Zotoj publikisht ta bëjmë? Po patyshim. Me që do rishë... Edhe greket përgatitën, po vim, ne dy të paguajt, po vim. Absolutisht, me që do rishë spontanisht në këtë studio, jam plotësisht dakord që të nisëm i bashkë dhe shohim zonë Çamërisë. Ok, të planifikojmë edhe... E shumë interesant. Dhe ishte shumë i lezetshme. Dhe gjo, unë fatë kështë planifikuar, e kemi në bilë bësetë, në nga pikë pa me e kohës, kështë planifikuar të flisnim pak për lajmin që është i vërteti, dhe lajmi është që diplomacia greke, në kuadrin e natyrës bulli që kanë raport me Shqipërinë, paguan dhe para, edhe kjo është e vërtetë sepse e kanë pranuar vetë, paguan para për të rekrutuar njerëz në Shqipëri, në mënyrë që ta jetë në publik në favor të saj etj.
Edhe ky është një lajm që ndodoi që ne nuk mund ta bëjmë bash sepse ngelëm në Gratskën e Thashëthemit, edhe po mund ta bëjmë të martën, nëse vjen ta vazhdojmë si bisedë. Me shumë kënaqësi. Okej. Okay. Do të them vetëm një fjalë. Që këto nëmjet dy vendeve anëtare të NATO-s, një vend i Bashkimit Evropian dhe një vend i kandidat për Bashkimin Evropian, janë marrëdhënie, të gjitha skema të luftës së ftohtë. Nuk mund të jenë ndër dy vendeve anëtarë të NATO-s dhe një i BE-s dhe një kandidat metoda të tilla. Kaq sot kam shumë për të thënë rast tjetër. Atëherë po, më e rëndësishme është që kemi vendosur sepse më ke shtyr në këtë pikë dhe ishte një ide gjeniale që na lindi shumë në spontane. Që të shkojmë bashkë ta vizitojmë. Mirë, atëherë të martën e ardhshme në programin Provokacia, qysh tani e kam të ftuar. Ai quhet Shpëtim Idrizi. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit që kënaqësi. I ftuari i tretë do të jetë special. Do të jetë një djalë i moshës 14-15 vjeç, të cilin unë e kam njohur rastësisht, mund duk një djalë shumë interesant dhe unë do doja që televizionistët e Provokacias, si thua, të marrin vesh se çfarë mendon edhe gjenerata e re, gjenerata e njerëzve që kanë këtë moshë, 14-15 vjeç, si jetojnë ata.